أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دريم ذل دريمة إذا كن الله عز وجل صلوات السلام في جميل صلى الله عليه وسلم. تدروا غزر تنروا مطرى من سيكرنا لجراتها تفسير في السور لبرة الله عز وجل. Emina tefsirin e thjesht suar të surës së radhës, të gjuzët 29, gjuzët të barak, surës El Ma'arij, ku sot pas namazës e vahut, pra para kësaj ligjërateve, para kësaj ligjërate e bëm tefsirin e thjesht suar të 7 ajeteve të pare të kësaj sure. Dhe në këtë ligjëratë, pra kemi lën dhe kemi zjedhur ekskluzivisht mësimet dhe porosit nga këto 7 ajete të pare të cilët ajete pra i bëm të sinë e tyre të thjesuar në ligjëratën e kaluar. Dobia e parë që kanë zgjedhur dietarët musliman është për shpejtimi, pra i dënimit të idhujtarëve dhe mohuesve për shkak kërkimit të tyre, pra me ignorancë të dënimit të Allahut Azza wa Jall dhe për shkak përgënjeshtrimit të tyre ndaj fesë Allahu Subhanahu wa Taala. Dobia e dytë, uqul adhabi bil kafirin la mahala fi ajlihi al ma'dud. Pra ardhja e dënimit për idhujtarët në një vendim dhe një kohë të caktuar që ka caktuar vetëm Allahu Azza wa Jall, pra nuk ka shmangje. Ai dënim do të vijë patjetër nga Allahu Azza wa Jall dhe normalisht do të vijë në kohën e caktuar që e ka caktuar Allahu Subhanahu wa Taala. Do bëja tret ennehu la dafi' min Allahi lil adhabi anhum, nuk ka mbrojtës për ta, pra kur të vijë dënimi Allahu Azza wa Jall dhe nuk ka kush e largon dënimin e Allahu Azza wa Jall mbi ta. Për të arsye ka thënë Allahu subhanahu wa taala o mali dhalimine min ansar, dhe nuk ka ndihmtar për zullumqarët dhe fëmohuesit kur të vijë dënimi Allahut azza wa jall. Dhe normalisht këtë çështje kur vendos Allahu me i dënuar ata, ata nuk kanë ku të ikin dënimit të Allahut azza wa jall, nuk kanë mbrojtës nga dënimi i Allahut azza wa jall dhe nuk ka kush të shpëtoj apo të lehtësoj dënimin e Allahut subhanahu wa taala. Dobia e pestë është dobia pestë që e kanë cekur dietarët në lidhje me këto ajete është el ma'arij, që do thot që ky dënim do të vinë nga Allahu Azza wa Jall. Edhe kanë thënë ulemaja që ky dënim pra është nga Allahu Subhanahu wa Taala, është i pashmangshëm, dhe el ma'arij është prej emrave të Allahut Azza wa Jall. Dohon që ky emri Allahu Subhanahu wa Taala, dohon që dënimi vjen prej tij Azza wa Jall, ka ardhur pra dhe është vërtetuar me sunetin e pejgamberit alayhi salatu wa salam, në hadithin që transmeton Jabir ibn Abdullah radhiyallahu an me zinxhirin e saj nga pejgamberi alayhi salatu wa salam. Dhe hadithi pra është i vërtetë dhe ka shënuar Ebu Davudi në sunen e tij, tha pejgamberi alayhi salatu wa salam, tha Jabiri ehle rasulullah salam fa dhakara talbiya, pra ka hyn në haq pejgamberi selam, pra ka fillu haqin edhe normalisht ka thon talbiyen labbaik allahumma labbaik, edhe pasaj tha wan nasu yaziduna dhal ma'arij, pra dhe njerzit pra e shtonin edhe pra çu do thot dhal ma'arij, që i tër hamdi takon allahut azza wa jall dhe tek ai është kthimi i pashmangshëm tek allahut subhanahu wa taala. Dhe normalisht kjo jon prej transmetimeve që kanë ardhur dhe normalisht pejgamberi alayhis salam i dëgjonte ata duke shtu këtë fjalë në telbije, edhe normalisht nuk i kundërshtonte, pra heshtte, që do thot heshtja është pranimi i asaj që e thonin ata, nga se normalisht kjo është legislacion dhe nëse ka pasur që kanë kundërshtuar atë pejgamberin sa e kishte me ndalu. Pra ata smutohet për Xhabirin që dikush prej sahabive kur hynte, kur e veshte ihramin edhe kur e thonë se telbijen lebejk allahumma lebejk, të përgjigjem ty Allah, të përgjigjem ty lebejk la shirike leke, lebejk, të përgjigjem vetëm ty që nuk ke shok, dhe ty të përgjigjem inel hamde wa ni'mata leke wal mulk la shirike lek, me të vërtet hamdi dhe begatit pra janë për ty dhe vetëm ty të takojnë, edhe sundimi është joti, la shirike lek, pra nuk ka të adhuruar me të drejtë posteje. Pastaj ata e shtonin edhe el ma'arij, do të thotë atë kthej është kthimi i pashmangshëm. Dobia 6, urujul malaikati war ruh, pra ngritja e malaikeve tek Allahu azza wa jall, pra nga qielli i dunjos
nga toka në qiellin e dunjas apo në qiellin e shtatë, dhe shpirti Gjibrili alayhi salam. Ta'addudu turuqul uruji ilay, pra rrugët rreth ngritjes së Allahut azza wa jalla dhe shkurjes së kaj janë të ndryshme, pra nga dunjaja në qiellin e dunjas edhe nga qielli i dunjas tek qielli i shtatë. Do bjetit i thbetu lë meleke, pohimi i egzimit të melekeve që jonë kryesën të Allahot Azogjel, që Allahu i ka kryu nga drita, dhe sa të kryesa pra i nështronë Allahot Azogjel, dhe dëgjojnë urdhën e Allahot Azogjel dhe veprojnë që farën urdhën Allahot Subhanahu wa Ta'ala. Do bjetit në nëndë, Fadhul Gjibril a.s. uhe rruh, o dhe le keli atfihi ale meleke, pra shifë të qartë vlera e Gjibrilit a.s. që ka qujtë Allahot Azogjel, pra si kur shpirti, e ranë në disa rasa shpirti besnik, që ka dalun nga melekët e tjera, e që është edhe ky melekë e Allahut Azza wa Jall, por që e ka dalluar për shkak vlerës së tij të madhe që e ka tek Allahu Azza wa Jall dhe pozitës së më lartë që e ka te Zoti Xhallahu Ala. Dobija 10 en el melekë lehum qul, pra melekë normalisht kanë mendje dhe logjik, pra se Allahu i ka përshkruar se kanë dëshira dhe kanë mendje dhe mendime. Dobija 11 ithbatul ulul lillahi azza wa jall, pra pohimi i lartësisë së Allahut Azza wa Jall, se Allahu është lart, ta rrugjul melaikët u ruhu i lej, ngjiten lart melaikët Allahut Azza wa Jall dhe Gjibrili tek ai, pro lart tek Allahu Azza wa Jall në qiellin e 7. Dobija 12 bu'du ma bayna asfalil alam wa alahu min al markaz ila al arsh, pra lartësia dhe largësia e madhe që është mes dohonën me qiellit poshtëm, qoftë nga dunjaja tek qielli i parë dunjos, qoftë nga qielli i parë dënjohës dhe i tek arshi Allahut azze wa gjell. Do bia të ramat i thbatu ljom il akhir u e bajenu miqdaru tawilu ose tulihi, pra pohimi i ditës e gjukimit që aja dit do të vjen aja dit dhe normalisht tregimi se aja dit është shumë e gjatë, aja është ove khamsune elfe sene, pra është 50.000 vjetë dhe kjo është për i dhujtarët veçanti, kurse sa i përket për besimtarin ajo ditë është ka thënë pejgamberi selam walladhi nafsi bi yadihi innahu la yukhaffif 'ala al-mu'min hatta yakuna khafu lahu min salatihi al-maktuba yusalliha fi dunya, pra ajo ditë do të jetë e lehtë nga Allahu azza wa jall për besimtarët, do të jetë Allahu besimtarëve iman live atë ditë derisa do të jetë aq e lehtë sikur se njeriu pra i fal pra pes kohët e namazit në dunjë as do të jetë e gjatë për besimtarin ajo ditë kurse për idhitorin 50.000 vjet. Hadithin e ka transmetuar pra Imam Ahmedi në Musnedin e tij, kurse hadithin pra e ka bër Hasan, e ka theksuar se si Hasan, pra Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani. Do bia 14 an fi wa'id al-kuffar at-tasliyah an-nabi sallallahu alaihi wasallam, pra në kërcënimin dhe tërheqjen e vërejtjes së udhëtarëve me dënim është një farë lloj pra qësie për pejgamberin alayhis salam dhe një farë ndihme si çështë Allahu Azza wa Jalla, fasbir, pra bën sabër të mirë, fasbir, sabrën xhamila, duro me një durim të mirë pa ankesë. Edhe gjithashtu Allahu i ka thënë në surën Al-Ahqaf, ajeti 35 në këtë kontekst që ka dashur mi tregu pejgamberin që nuk je i pari dhe as pra që i domthon i shpif nga jetorët, i mohun nga ata dhe kështu me radhë, por edhe pejgamber për atë kanë janë mohun dhe kanë bën sabër. Tha Allahu Azza wa Jalla form urdhërore, fasbir kema sabra ullë azmi ullë rusulli ullë atesta e gjildahun, ti o Muhammed duro, ashtu si që duruan të dërguarit e zjedhur të Allahu Azza wa Jall që ishin të vendosur dhe mos kërkon ngutjen e dënimit për ta, nga se kjo qështë i takon Allahu Azza wa Jall. Gjithashtu, do bia pasmet, el amru bi sabri ala edhe l-kufar vë të këdhibihim, Allahu urdhëroj për nga mirë a.s. mërë urdhëroj që mos të ndërprese këtë davet, mos të ndërprese këtë thirje dhe të rrugës së Allahut Azza wa Jall, mos të dërzohet, mos të demoralizohet, pra, por të vazhdoje të thirë rrugën e Allahut Azza wa Jall, nga se ata kanë me mohu dhe mos dërzohet, pra, të tregohet durimtar, ndaj përgjigjshtrimeve që i bëjnë idhujtarët, edhe ndaj zullumeve që i bëjnë idhujtarët. Gjithashtu, në këtë kontekst, Allahu Azza wa Jall tha në surën An'am, ajeti 34, wa laqad kudhibat rusulun min qablika, fa sabaru ala ma kudhibu, pra, edhe para teje, pejgamberët e Allahut Azza wa Jall janë përgënjështru, janë mohu nga idhëtarët, mirë po ata kanë qëndru stoik në rrugën e Allahut Azza wa Jall, se kanë ndërprej këtë thirje këtë davet, edhe kanë bërë sabër ndaj përgënjështrimeve të tyre,
Ata kanë vazhdu për gënjeshtrimet dhe kja ka vazhdu rrugën e vetë, pra rrugën drejt pjedesave të larta dhe drejt thirjes në rrugën e Allahut Azza wa Jall. Dobija gjashmajt el emru bi sabri el gjemil. Allahu ka urdhëru të bëjmë sabër, po jo vetëm me bo sabër, por me bo sabrin më të lartë, nga se për sabëlit ka shpëlim të madhë. Arsyeja Allahu tha, inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Allahu i shpërblem dënëtarët me një shpërblem të i cili nuk qitet në letër, i cili nuk ka kalem që shkruan në numër pra shpërblimin e atë. Që të thotë, sabër që nuk ka në te hidhurim, se njën nga se njëri u nga një bon sabër kur s'ka rrug dalje, për të sy e pejgamberi sallam duke kalu pran varrezeve pa një nën, të cilës i kishte vdekë vladi dhe i tha, bon sabër, isbir wahtasibi, pra bon sabër edhe isbiri wahtasibi dhe shpeso në shpërblimin e Allahut azza wa jalla. Ajo nuk e pa që ishte pejgamberi sallam dhe tha, dohon nuk e din ti çka më ka godit mua se nuk kishe fol ti kështu me më thonë sabër, edhe eci pejgamberi sallam dhe e lajmëroi dikush pejgamberit dhe i tha, a din kush ka ai që i thej kështu? Tha jo nuk e pa ashta ke pejgamberi sallam. Ai shkoi tek pejgamberi sallam dhe kërkoi falë tha ja rasulullah, nga mërzia madhe nuk të pash që ishe ti që më këshilove, fa pejgamberi sallam, inne ma sabru fi sadmetil ula, sabri i mirë, sabri i kërkuar nga Allahu azza wa jalla, sabri i dashur, sabri që ngërthen shpërblim të madh tek Allahu azza wa jalla është në goditjen e parë të sprovës. Nëse na të po goditje, tregua sabrlim, edhe bën sabër dhe nuk ki mendim të keq ndaj Allahut azza wa jalla, por ki mendim të mirë, atëherë ka arritur shpërblimin e kërkuar nga Allahu azza wa jalla dhe sabrin e kërkuar. Do të thotë, me bo sabër pa bo dame, pa dohon u largu, pa u distancu, dohon ose pa ofendu apo pa denu. Do bia është atëmet e në Rasul Sallam, Abdullah, i emuru e nhe, i kauli i fasbir, pra edhe pejgamberi Sallam është robi Allahut Azza wa Jall, Allahu e urdhëna ata edhe ndalon, si që e ka urdhëru fasbir, pra bon sabër, me një sabër të mirë, ose fastaqim, përqëndrohu, që ndërës të ikë në rrugën Allahut Azza wa Jall, ashtu siç ka urdhëruar Allahu, pra Allahu e urdhëron edhe ndalon, se është robër prej robët Allahut Azza wa Jall. Do bëhet atë mëhet ad-dalalatu ala qurbi yawm al-qiyamah, argumentimi se dita e gjykimit është pra kiameti ditë afër, për të arsye ka thonë pejgamberi selam kur e ka përshkruar ditën e kiametit ka thonë është afër sikurse këta dy gishta, pra dërgimi jam me ditën e gjykimit dhe tash llogaritë sa mund të jetë afër të gjykimit. Do bëhet në mëhet an kullu atin muhaqqiq fa huwa qarib, pra çdo para lajmërim, për ardhje, qof dënim, qof problem, që e ka premtu Allahu Azza wa Jall, pra a i kam ardhë dhe nuk ka dyshim te, edhe është afër, për të sujë Allahu ka thënë, me në kene e rëgjulli ka Allah, fe inë e gjërë Allah i le atë, ku se shpeson të akimin Allah, me Allahu Azza wa Jall me zotën e vetë, a i është afër dhe do të di shumë shpejt. Do bi edhe një zëtë, isë bë adu lë kufarë, li o mi lëmiat të këdhibën bih, o i hajleten le hu. Pra, i dhëtarët e qojnë ashtë shumë lartë të një gjukimit, sa që e përgënjështojnë tërsisht, ose mendojnë që nuk do të vi ose dohon do të vi shumë vonë. Dobija e parafundit ithbatu ru'ya biman bima al-ilm lillahi azza wa jall. Pra pohimi i shikimit të Allahut azza wa jall, që këtë kontekst pra ka ardh është për qëllim pra dija Allahu subhanahu wa taala, se Allahu sheh, edhe Zoti xhelalu ala është i dishëm. Allahu e sheh. Pra zulumin e idhëtarëve, fala tahsaban Allahu ghafilan amma ya'malu dhalimun. Inma yuakhirun yawmin takhasu fihi alqulub wal absar. Pra mos mendo që Allahu është pra i pavëmendshëm, i pakujdesshëm, gafil, nuk i sheh dhe nuk i din çfarë veprojmë i lëtarët. Andaj Allahu e lën dënimin për ta në një ditë të tmerrshme ku tmerrohen edhe zemrat, edhe syt e njerëzit pra nga tmerrja që shohin para vetes së tyre. Andaj pohimi se Allahu azza wa jalla sheh, pra inna Allaha sami' al-basir, Allahu është dëgjueshëm dhe Zotë gjellë u ala sheh, shfa vepro njeri u mirë ose keq, dhe askush nuk ka mundësi të fshijet shikimit e Allahu azhjel, por Allahu azhjel din subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu Allahu azhjel ka thënë në surën Taha, ajeti 4-6, qala la takhafa inni ma kuma esmawara. Allahu pra i tha Musajt al-Islam edhe Harunit, mos u friksoni nga se une jom me juve, u dëgjoj qka u thot juve Firauni, dhe dëgjoj se qfar do të bëj aji me ju, edhepse Allahu e ka din, e ka dit para prakis se qfar do të flet aji, do të pranojë apo jo, apo do të bëjë ndonjë dëm apo jo. Nga sa Allahu pra sheh Zoti Xhelalu edhe është i gjithdijshëm subhanahu wa taala. Pra, pohimi se Allahu është i gjithdijshëm edhe që sheh Zoti Xhelalu ala. Pra në këtë ajetin e kësaj sure Al-Ma'arij është përmend pra shikimi në kontekstin e dijes, jo në atë kontekstin që është përmend në ajetin që lexuam në surën Taha ajeti 46, nga se në këtë ajet 46 surës Taha është për qëllim pra
shikimi i Allahut Azza wa Jalla, inni ma'akuma asma wa ra. Pra, unë jam me juve, ju shoh çfarë veproni edhe çfarë ju thot ai juve subhanahu wa ta'ala. Anna kullu ma khalafa fi ilmi Allah huwa batil. Pra, çdo gjë që e kundërshton pra dijen e Allahut Azza wa Jalla, e kundërshton apo bien kundërshtim me fenë Allahut Azza wa Jalla, me urdhat e Allahut subhanahu wa ta'ala, pra ajo është e kot dhe është e papranuar tek Allahu Azza wa Jalla. Për dasu Allahu ka thënë inna dina inda Allah al-Islam, feja vetë me përnuar të kalohë zëllër është islami, o me jep të gëgajrë islami dinën, fe la ju këbë lamin, o fi la akhirëti me l-Khasirin, kush kërkon fej tjetër, jashtë të fejsa Allahut Azza wa Jall, a i du të ketë dy dënimet në dha, e para është fe la ju këbë lamin, kur nuk du të përnuar kjo fejtë Allah zëllër, dhe kjo legislacion, dhe dënë gjukimit, o fi la akhirëti me l-Khasirin, dhe dënë gjukim, do të jetë i humbur, pra edhe ai, edhe ajo fejtë që e ka sjell, a i do të jenë të humbur, dhe nuk do të bëhen shkak dhe sebeb që të shpëtojë kënë nga dinimi Allahu Azza wa Jall. Pra këto do ishin disa dobi nga 7 ajetet e para të surës El Ma'arij. Allahu Azza wa Jall na mundsof që ti marrim këto mësime, këto dobi, ti fusim në praktik, ti jetësojmë këto perla kuranore dhe porosi kuranore, nga se ai cili e lexon Kur'anin, ai cili jeton me urdhrat dhe porositë e Allahut Azza wa Jall, zomen dhe nuk ka dyshim të se ai do të jetë i lumtur sin këtë botë, ashtu edhe në botën tjetër. Allahu na bëj prej tyre. Aja di më së miri. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.